labbra muka bocci chiari hana non myti ja. Apo të virra? O myti. Amam. O myti, myti. Amam. Po jesh në zonë t'luta dhe i pak. Ai, ai gora. Dhe i pak, dhe vjetë të biti ma vonë. Halë, ha. Së gotë. Ska. Oh. O e rehonë, gë mirë. Jem si spetë os t'i zonë. Jem si qami jam mëne. Këllëzaj. Ai e ka bo bitin, ai kredë. Ti vit që t'ja poret, qastë. I ka qu gjysën, po gjysën. Po ti vit gjysën i ke qu. Kjil? E kam i këtë. Ja puna mirë. Bravo. Sa leta gjysën nga gjithë diska i sa fajt bre. E zbërthuj. Qa po pojmë sëtë bjerë? He. A shkojna bre pinja na i kofen në prezdin? Ha? Po shkojna bre. A shkojna? Ti që shkoha pak si e las me kështë mënishme po ka dush. Hajde, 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 shkoj. Ske mund tjera? Jo, dhe pa shkojna. Sëtë mo? Ja, së të gjo, kry. U kry, sëra. Dhe i në tre gënet prom, në gëmi tjera të zdupti, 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 dhe apet paka. U kry, hajde shkoj. Hajde shkoj. Gjaftë! O, fërqetësie! O, relaks! Relaks, bia, relaks! O, ho, ho... Pa qënë e thëmë pinjë! Shkeme qatë dritë, bre? O, po ka halot dritë! Gjemër halot dritë! O, ullu, ullu! Para më njerë e këmë thëmë që dillin! Go, për me? Ha, këmë jek bjef të kjerit! Ta dhe? No! Stak terë! Bje flajt, lutë, da zemët! Gu, gu, gu! Flajt bje se shuj, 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 shuj! Thuj, thuj! Kusë është? Halo! Halo! O, Jennifer! Pu, përpëm së qami! Edhe! Haj, po, kësë ke qaj? Kusë është? Thuj, thuj, Jennifer-i! Pu, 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 pu! Jena dollë me së ti! Pu, që e merre! A dhe me full me ti! Ku je, Jenny? Gjiu! Jennifer! Po! Ha, bre! Falem dhe shumë për makinën, së është briljante. Falem dhe shumë. Po, e kena mua dy makinët kanarë, falem dhe shumë. 8 milion, ha? 8 milion dy makinët. Ti. Falem dhe shumë. Hajde, ej! Biten ma vonë. Ciao, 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 ciao. Fala bani aty në krejt, aty në shokë batje. Ciao. Mija vonë. Uff. Ah. Asa qante lan, ma e lan qanta se one. Babi jam e një vjetur e ka kry shkollën edhe u bo deputet e on me të këtë libra në hangë ka me shku. Zipsës po në shenë dhe drejtoren me bajtë në qantë. Qysh ka me shku më dhone në shkollë me të nki qantë, ka me mëjtë mësusja. Vëgjë që ju ka bloku së libra së mësirë s'ka me mblarë me hi. Të po me lapë në zytë, ajde një mamë një, ajde se kam me mytë mësusja. Po shkon? Shkon! Ani shkollë, ku ka mërë sa që shkojnë shkollë, i kaqë jam të fillit. Ani në shkollë. Ani pëse nuk po shkon? Po qënë të eron! Gjithë vetë jam të eron. Qënë të eron? Po. Të sakia të libra? Po. Libra. Po që kjo atë dhe libra me konë në kry? Në kokë, në kokë atë që unë i kam një bibliotek libra. Unë e krejt, krejt, fletur edhe kemi në krejka. Flutna, hesa, po shkom të shkolla. Po s'po moj me majtë qantën. Ahu, aj, jo, me një gjithë të tjej. Me një gjithë të tjej, që do. A ki mësuse, a mësus? Mësus e kam. E bukur? Po. Shumë? Po. Bravo, qanaci, qanaci. A ti më në mërinoj, pas pa del në i than. Qitë punë e bojmë na.
qëjmë libra edhe takojnë më susë. Edhe unë të atje i qëntën, ha? Ha? Po për qohë, po për qohë. Të dhe po më merë. Dhe unë, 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 unë. Dhele, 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 ha? Dhele. Ku, ku për ronë, ka, ka? Po më zispit. Hajde përre, hajde, hajde një mërë. Hajde. Aq, a pe qënë ti vetë na i kim të punë me kërstu? A pe merë qënë ti? Në në që po të një kur gjo. Ajde, ka dole. Që drejtë të është makina? Mëzugut? Mëzugut. Bravo. Bravo. Të mësot. Shumë në në qënë, da? Po. Në generatë, e libra, unë përqenë. Ko ki klasën? Qërë që këtë. Këtu është, da? Po. Okej, a po hindi, da? Po. Bërë qënë, bërë qënë. Që vërnova më qanta shëmëran me ndikëmarë dhe të shkollat. Qanta shëmëran dhe me ndikëmarë dhe shkollat, dhe më thonë për qëtë arsyet e s'karë në të mësimit. E shokët e to, e shokët? Ora, krytash, shkonë shpem, mere prindin, edhe vjen këto. Pa prind, nuk të pranoj. Ta shpendit janë dhe puna. Hajde zamër shko të reprindit, edhe tani vjen shkollë. Halo, ku ka kjo folja? A vetëm ta lut babën. U ta lut nonën, Alj. A vetëm me ti, me ta nëse? Po. Ai sigurt. Prit. Mësuesja. A është nervoz? Po s'pore. Po. Shumë nervoz, ha? Po. Se dilja. Ja, ja, ngom. Ha? Po, po hina më nëna. Po hina, a hina më nëna? Po bre të gjithë këtë ngjallëm të tij vetë trupi. Ha, çu, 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 çu. Ore! Unë nëna! Mësusja!
Apo? E jotja, personale. A jep susën katun. Ngo. Përshëndetje. Përshëndetje. Emë zëjkami. Vjeni mirë. Gjësë mirë. Emë zëjtë Spejta. Shpejta. Kjo është menager i Dave Leaf, i Bjonsit, i Eminimit dhe i Ljurit. Ne. Ljurit në ka që më pasaj. Atë 74 plus 3 për a partë me 77 i pari e një dytë i këtëror për se... Falë, gjok një të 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 ju këtë prindja? Po, gëll. Po, kërë të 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 Boba, po, unë e vejë, boba. Pra shtu ishë nuk ka rami pas, përshkak që nuk ka pas arsyet fort që unë me lënë këta me himsem, ka ardhë në shkollë dhe ka thonë që nuk ku mujt me bajt qantën dhe s'ku mujt me arë në shkollë. Dhe me qënë se janë një gjenerat e re për t'ardhme në Kosovë, së në kom qef mi pas sa ma mirë. Por i ka në otot e mira, nuk mundet t'i them që nuk i ka në otot e mira, por është pak elastuar edhe nuk më pëlqen fakti që më bën mungesa pa arsyet mos kjo e sodit. Po përshkak që edhe këto po mundohemi edhe ne të arim, përshkak që jonë gjenerat e rejon e ardhmja e Kosovës. Dhe këto gjithmonë e kemi për qëllim, ta bëjmë më të minje gjenerat e rej dhe këtu jemi ne. A je për i espresso? Po, për kofi jo. A një mërë këtu në pina kofe? Dohet me mësu e di, vëllo që dohet me mësu. E pas ke mësu se në këtë të bukur dhe gjithë. Mësuzet e pas keni finirot flokta. Edhe i pas ta finirot. Nesër këmë që s'pot edhe i kam. Oggi, ti shko të shpia, në mërmi me mësusen. Që të punë pojmë, këtë orë. Mi pafshim, he? Haj, këtëm. Ciao, Gjazi. E atë mërë t'kujnë apinë në kohë. Do, e disë fërst. Që, mësu se pakum janë këtu makinat tona... Me që si kjerë, ha? Në më dirë, hajde, hajde! Jo, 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 shpër jo me këtë kjerë... Aski kjerë, ha? Jo, hajde, hajde! Me kjerë temin! Që kjo kjerë rita? Po! Me këto! Parkjerë i valizi! Mësu se, e kom dhe jesë GPS-in mra pa leqem! Shkollë? Pa tjetër! Ta hangë shërë ditarin! Sa ki rrugën bre? Mësuse! Rrugat janë dvojla me thonë drejta, personale ajo. Po nuk mundemi me... Pa... Së mëj asë me cekë se ta shkë... A i ki 5.000 ere? Jo, jo! Ja, ja, ku! 5.000 nuk jam linë asë me thkunë! Ku! E, po! Mësuse... A, tështë ashtë tëmë. Kështu e shkollume ti, po? Po, më këmë kërë fakultet, dhe tash po më ndoj të vazhdoj edhe masterin. Masterin? Po, përqen, e pëse mësuse me shkollë, përsa, mëse s'knat ti mësusja? Po, nuk e di, që shtot populli më karahise për mësuse edhe. I populli jo nështë interesant. Shumë. Po, në t'i dha tonë me knu me bo një konë bambalteke. A ki po, këse me s'bëllë të atabojnë anë a dy. Kjo e bën bitë në një orkestrinë. Ti me kënu edhe nuk të latë talent. Që nuk dime kënu. Pa shumë për shkollë. E, mësuse. Jo që farë punoni? Na nuk punojmë kur gjo, kështu të mërme me muzikë, ku në lirë, në orë punës punojmë na muzikë prapë. Po. Dy variantat, mësuse. Bëna instrumentala, bita, orkestrimet, ndryshmet të këngëtarëve të huj, për thamë, Temenimit, Gjellis, Jennifer Lopezit. Mësuse, e mësë tim botën e muzikës është e thellë për mësusën, po falë pak për kështu raportin prind mësus, korirë, drejtër, që ke falë të rekonë që i komoranit? Për stafin, po më ndonë. Po, stafin. Me stafin një i mirë.
Kështu është mirë për shkak që nuk e keni, nuk ka shumë profesora që ja të ndjande në një, edhe kemi një komunikim shumë të mirë, daljem për kafe, vazhdojmë punën se cilit vetën, ndërsa për prindë është pak pa problem, për shkak që kur kemi më lirë dhe prindëve, zakonisht mungoj si kjo prindë këto i gajtës, po prapë mundojmë për mes telefonit ose diçka, mja u të regua, dhe më thonë, dëvon ato se informacionet. Apo mësojnë, a në të knasënë ju si staff këto akademik? Po, nuk ka unë faje dhe nëzonset, ka njerë, se janë për njëme të ngarkun, dhe bon qanta, libra... Po, qanta të ishtë si një thëtë ciment, mësuse. Po, janë të rona, po, na nuk jemi fajtorë. Po, thotë një pitja, va një pëzit? Por, na! A va më s'ko me lakës pëngëdhen? Mos e shtin, mos e... A përreni bre në zëndat? Jo, asë pak, jo. Kësha pas qef mirëve, me pasko në zëndës juti, kësha pas qef me më veka, kështu. Ba, e, ju farë durë, këtë jam të kjetë. Jo, që na nuk kemi drejtë dhe nuk kemi këto, përshka që fëmija nuk mundet me u mësu nga duna. Kështu partia, banin shkolla, kësi organizim është nga... Jo, se jam fëmi të vegjel, edhe nuk... Jo, stafi me ndoba, se jo fëmija. Stafi jo. Banket? Jo. Bani banketa? Ma herët kam bo, po tash nuk kanë ndrukua dhe nuk... A deri kështu në diskoteka mësusja, për shembull, jo në këtë rast? Jo, ma shumë ledzoj... Ledzon, shihesh! Mirna me, dhe më thonë, me profesionin që... Bravo, bravo. Ljudna, një i lirë! A, të s'koj din me të i. Në të shtu një pytje, këtësish personale, busta e kitu ata... Po të mija, t'i kam. Po t'bim pak të mëja, thash mus... Jo, ta mën i kam. A po pinë diçka për meje? Jo, mirë, më falë ndirët me një kafe, mirë. Pinë diçka, pëse po e një shkesh? Jo, mirë, mirë. Një qilë, një kristallë, labudim. Pasta, alo, alo. Ani, pije, ka mosu, asim, mësusë, se jemë... Mësusë, gjeneratat e juja jenë të arda, dhe mund, kini hekeq edhe protesta, mandej të të nishja, mandej... Adin, kini hekeq, kini të hekun keq. Zakonisht ngritën ngrevë për rruga, se nuk o që bojmë do një lojë proteste, po ngrevë ngritën me zakonisht për rruga, po nuk o që edhe të fort më intereson kjo pjesë, po kur bojmë i bashkë krejtë, duna me përkruadon kolikteme. Bravo, me që zonin aty ku duhet. Në përcem suse, artikulativ, je pa? Pikturën? Jo, gjurën Shqipër. A, leto, gjurën Shqipër, respekt për gjurën ma vjetër më. Respekt, respekt, Ashtu po utoni apo banon në shkollë? Jo, unë banoj këtu edhe domthon utoj. Në Prishtinës? Po. Ah, po. Si je këtu? Nuk e kam edhe shkollën larg, me veturë. Shkoj me veturë. Po, ah, ka valla bre. Sa ke ditë atë veturë? Bembeja. Jo me vërtet. Ose jam ja po nuk. Jo, ti ke na tash. Bravo. Me rrok tashimit, a? Bembeja. Po, e kam lehtë. Me rrok tashimit. Bravo. Ka një kredi. Bravo, mësuese. Sa mund të kushtoja makina? Po, unë nuk e di për afërcisht për shak që vlog ashtu e ka blerë. A, vlog! Bravo, mësuse. Pa, këthej dhe kja? Jo, unë i këmë dhëmë po erë vlog, ka shumë e kamon autosatë. Mësuse, kemi një përmësi kështë për nëzonca, mësë i rrënë një shumë nëzonca, mësë një pak interaktivitet me nëzonca, mësë të kini kratik shtë i raportit, si këtë në herë njëmë në kanë rejku, në kanë zonë, Ta është të ju zbesoj që e bani atë mund? Jo, nuk diskutot, jo. Ta është është bota internetit, bota moderne. Nuk lejo dhuna në shkollë. Nuk lejo dhuna në shkollë. E të shpia, bani ka herë? Më varë të që e dukon të i fëmijën të akë, nuk është e mirë edhe në shpe. Po, nuk është e mirë. Një fëmijë nuk mundot me kuptu për mes dhunës, po ndësha për mes fjallëve është më një. Falem dhe e përse ishte knetsi që sënë të e pitëm këtë kafe bashkë. Më jenë mirë, të thashtu edhe që e tha kova prindin e vajzës. A kini kështu më ledhje shpeshta me fëmijë që t'jemi ma prezent në shkura, vëdini? Në varët, na i lajmëron për ndrët, por është zgjidhja atyra atë vinë, a mos t'vinë, kështë që ndi mundohemi të t'jemi. Të dhe, hama një bytje. Ska me ndënë ti për protesin e... Privatizimit? Masin. Fotosintezin mund është me... Lekes, palidhe, bytje, palidhe, kjo. Ja, kënja, pa unë, ja. Në më stanin, s'ka. Suse, na do t'levizim kadal-dal? Me se mund është që tu snapin me qekerat të unë, që qemi në kontakt për shkak të vajzës, sak ma shpesh. Për momentin më ka bloku snapin. A, to ka bloku. Instagram e kështu rjetës sociale? Nuk përdore. Oke, a kish lys? E, kamera bona. Suse, do të qemi së shpeti, besoj? Shumë shpeti, një jetër. Me jetër. Psalt dhe ndoshtë ta ma vonë, kur do që keni kohë ju. Dilni mësuse, të thirë në ne, do t'jemi prezent në shkollë sa arë që ka nevoj shkolla. Shkolla për neve është e shajt, ne respektojmë shkollën. Në mjenë mirë. E, mësuse, bravo. Kamaljerë, pakeset dhutna. Në total, po. Sa është totali? Gjohë. Bane 10, në regullë është. 10, bane.
mësuesen atë lëvizim ka dalë. Për neve ka kënaqësi që takum edhe fizikisht edhe live, edhe ishim prezente në kafeteri këtu. Tu na paguaj që të cek se edhe ashtu harrova formulë, kështu që besoj që do të shihemi së shpejti. Jo, më pare vishpak, jo, më mure të më prej shkollës për me pi kafe. A, pime? E më fond, one me pagua. Po normal pagun, se në nuk tham, me ta pagu na, po hajde pi kafe, ti kafe në pime pagu imë suse. Edhe më lidhjet prendve, meso. Jo, keni me pagu. Meso në vasop, suse. Me arë në lidhjet prendve duhet jo me arë, dhe jo me pagu kafe, se nuk jështë na me pagu kafe në lidhjet prendve. Suse, nuk pështë ko nervoza, dhe pse të ka hije në ten, kështë nervoza, mëse po nervoz. Ko nervoza, se përpa lidhjem të në me pi kafe, dhe më fond, one me pagua. Shka këtë më suse? Nuk dilet në kafe edhe me harru kuletën, është fore kjo. Gjedere, u habit edhe në komedi. Mësuse, shiko, ku jemi ka në Zonza. Po? Kosovë, këtu në herë gjeneratët tjera, ma heshme. Kur një jetë vetë nuk kam pagu mësusat, gjithë kam pagu na. Se studentat kam pas, pare ma shumë se mësusat. Mësuse, prake pak shtu, qo. Hajt, hajt, hajt. Hajt, hajt. Hajt, hajt.